Në Shqipëri, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përsëriti sot se do të bëjë verifikimin e të gjitha tabelave të rezultateve për Tiranën përpara se të nxjerrë rezultatin përfundimtar të garës për Bashkinë e Tiranës. Kryetari aktual Edi Rama shpalli dje fitore ndaj rivalit të tij demokrat Lulzim Basha. Përsërisht kryeministri Sali Berisha u shpreh sot se sipas të dhënave të partisë së tij, zoti Basha ka në të vërtetë më shumë vota. Siç njofton korrespondenti në Tiranë Armand Mero, Partia Demokratike njoftoi se ajo do të kërkojë shqyrtimin e të gjitha fletëve të konsideruara si të kontestuara gjatë procesit. Duket se fituesi për Tiranën do të mbetet pengi një procesi të gjatë që nuk do të mbyllet vetëm me shpalljen e rezultatit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ky fundit u shpreh sot përmes kryetarit Arben Ishtani se do të bëjë verifikimin e të gjithë tabelave të komisioneve përpara se të nxjerrë rezultatin. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr tabelat e rezultateve nga KZAZ-t e Tiranës, do të bëjë një verifikim atyre për mënyrën se si është pasqyruar rezultati dhe brenda 48 orëve nga momenti që do të mbledhë të gjitha tabelat, do të ketë një tabelë përmbledhëse për rezultatin e Tiranës. Deri më tani në komisioni janë dorëzuar pak më shumë se gjysma e dokumentacionit dhe 48 orësh nis pasi komisioni ka në dorë dhe proces verbalin e fundit. Por shpallja e rezultatit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk është halka e fundit. Sot sërish kryeministri Sali Berisha tha se nga të dhënat në dispozicion, kandidati demokrat ka marrë më shumë vota. Ky rezultat është absolutisht sipas të gjitha të dhënave që kemi ne qytetar shqiptar. Qytetarët e Tiranës ne disponojnë dhëna të pakundërshtueshme se janë disa herë më tepër se 10 Rams vota të hedhura nga qytetarët e Tiranës për zotin Basha. Dhe megjithëse ajo çka u garantoj ju, ne do pranojmë çdo rezultat të paraqitur të vendosur nga institucionet demokratike të këtij vendi. Kryeministri parlamentoi qartë se do të kërkohet vlerësimi të gjithë votave të konsideruara të kontestuara. Dhe ndërkaq në të vërtetë ka nisur një debat lidhur me disa flet votimi për kryetarin e Bashkisë së Tiranës që janë gjetur në kutitë e tjera të votimit. Por socialistët nga natyrë përmes deputetit Panteli Majko kërkuan në sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të mos vonojë më nxjerrjen e rezultatit. Partia Socialiste sot zotron një dokumentacion të plot të firmosur jo vetëm nga socialistët, por dhe nga demokratët në respekt të ligjit. Dhe këto dokumenta flasin qartë. Unë këtu kam së bashku me mua në dorën e majtë, unë ta mbaja dhe në dorën e djathtë, të gjithë statistikat që flasin qartazi, të gjitha tabelat përmbledhëse, të cilat shpresoj se në respekt të ligjit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë një vendim sa më të shpejtë. Koha nuk pret, mendoj se ka ardhur koha që t'jepet fund lodrave të fjalve. Syt për momentin janë drejtuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Gjatë paraditës ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian zhvilloi një takim me kryetarin Arben Ristani. Ambasadori Seku i vuri dhe njëherë theksin të rëndësia që ka procesi zgjedhor në të ardhmen e procesit të integrimit të Shqipërisë, duke shprehur besimin te profesionalizmi institucioneve shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.